Kosova hynë në mesin e vendeve me varfërin më të madhe në Evropë. Afër 25.000 familja, po mbi 100.000 persona jetojnë në varfëri dhe të varur nga ndihmat sociale që ndan shteti, me më pak se 2 euro në ditë. Një ndërtosht edhe familja katërantarëshe Sali Hajrajt, që dikur punon të ndërtimtar, ndërsa tash e 4 vjet u dash të ndërpres, pas ndalesës nga mjeku shkak i problemeve me qarkullim të gjakut. A jeton me 150 euro të ndihme sociale dhe pensionimit të parakoshum, e që pjesa më e madhe i shkojnë për barna e obligime komunale. Une në market ku shkoj, shkoj i marrë disa zona elementareve që më duhen ma tepër, vaj, shqeqer, mil, do sene që ka shkojnë biberes, do me thonë krypi, që sene që ka shkojnë për që zbën patur heq, se te luksi nuk është mundësia, edhe nuk me arrijë. Nuk më jarri, dhe më thonë qëllimin qka dhe kom qef shemull, ndoshta me edhe me pos. Këtë aftë të të naunt, më kena të naunt, se këtë bjen të ashtët për plasë të deja, pak në mshedin bjen maltere, a bjen tavullina, bjen hea, këtë jena katastrofë. Ven i keqa shumë punja të banuna. Vesh në eshtë të fshi të krahu gjithë ditën të fshi me ropë ndërë të ribot. Pak mos me fshi një jetera, së mos me hinë për Kjo kategori e shoqërisë shpeshherë ka qenë edhe cak i partive, të cilat në kohë fushate u kishin shkuar edhe në shtëpi. Do më thonë, unë kur e morë për 6 muaj me bëjë trenim të drejtë, bëjë zgjidhje dhe komuna apo diçka, po që 17 vite, unë jam këtu, të pisë sot, nesra mos po në reqet diçka. Gjdo ndrim i subjekte politike kërë bo, kanë bo premtime që kam e në bëjë zgjidhje. Dhe më thonë nuk e ndalë kur kërkun ato premtimet. Si pas Agjencisë së Statistikave të Kosovës, vetëm në 6 mujorin e partë 2019-ës, 16 milion euro janë darën për këta qytetarë. Por qëfar premtua 25 subjektet politike në fushatën 10 ditore për zgjedhjet e 6 tetorit, përveç rritjes së pagës minimale nga 150 euro në 250 euro dhe rritjes të skemës sociale mbi 80 euro, premtimi këto të kamotshme, ato nuk premtuan sigurime shëndetësore shtetërore. Alberta Ashani, Top Channel, Kastrioti.